Gruaja shqiptare ka kontributin kryesor në ruajtjen e pasurisë kombëtare të veshjeve popullore të zonave nga veriu në jug. Nën kujdesin e zonjës së parë Armanda Begaj në ditën kombëtare të trashëgimisë kulturore, u nderua ky kontribut në një aktivitet. Gruaja shpirti i thesareve tona etnografike, me veshje nga të gjitha krahinat e Shqipërisë, Kosovës si edhe veshje arbëresh, shfaqen originalitetin dhe element me vlera kulturore dhe artistike. Ne shqiptarët kemi trashëguar ndër shekuj e breza një pasuri të madhe të veshjeve popullore, të punuara mjeshtërisht nga gra e vajza. Këto veshje, përgjatë proceseve të ndryshme të zhvillimit historik, social e kulturor, krijuan dhe fizionomin tonë. Zonja e parë vlerësoi në veçantë grat që endin dhe riparojnë veshjet popullore, duke ruajtur me fanatizëm originalitetin. Ndoshta ne sot nuk endim sa dikur. Nuk qëndisim dhe nuk e përcjellim vajzën me pajën tradicionale të parëve tan. Por kemi mundësinë që kulturën materiale dhe shpirtërore, etnografinë shqiptare, ta ruajmë me fanatizëm. Ta pasurojmë, ta përhapim dhe ta trashgojmë në brezat e ardhshëm. Le ta përdorim historinë tonë të lashtë e të pasur për të qenë krenar në çdo kohë për qenien tonë, krenar për komin shqiptar. Pjesë e këtij aktiviteti ishin zonja me kontribut në jetën kulturore shqiptare, ambasadorë që shërbejnë në vendin tonë, si edhe personalitete nga fusha të ndryshme të artit.